Qëto shqipe unë e përdhezi dritën se a e nala, qëto. Shumë nice. Qa u qil, kjo vetë u qil. Po le, bej, s'ki nevoj ti me i tregu të këta sene, ti, Ah, Ojros, ti diçka s'ke pa hala, Qa? stilin e Cristiano Ronaldo. Ma mërë se për... Ma mërë se për prish mërë e të na i balenat. Përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhe, te një video e re. Te një vlog. Po video e re vlog, që ashtu? Dhe me thonë shqipe jena këtu me Rusën, kamermonja na Hello. Kështu që shqipe na kena ardhë në Prishtinë. Normal, se u kom po vlogin pi shpis për shkak se apet ko gjatë gjatë, po direkt tu pi Prishtinës. Unë jam i Prizrenit, mos me nënë që jam i Prishtinës, edhe të folme dhe kam se të Prizrenit, pak ma ndryshe se edhe pse jam Prizren, në fshat apet e flas ma ndryshe, pak nashta jam mësu shqipe, opa, jam mësu kesh dërë, nashta jam mësu shqipe me video të fol pak ma ndryshe. Po, kena me shku shqipe, në fakt jena në Prishtinë, kena me shku në Prishtina Mall. Edhe kena me bo atje një vlog me Rusën, jo shumë gjatë, po thjesht kena me shku aty, kena me hongër në sen, kena me këshu edhe film, se i kena ble biletat, kena me shku në ora 7 e kena. Edhe po, me po filmin edhe senat e tjera, nuk e di, pastaj po, kena me shku edhe me Rusën me një hotel shtrenjt, kështu që po shkojna. Dhe ja ku jemi rrugës tash, në rrugën e Prishtinës, se di që shterët që për kjo une në Prishtinë ka i herë ku marrë, as kur s'kum pas shu që kum studiu ose najsen këtu, veç që kum marrë me vllazdit e mi për qefi, me Rusën për qefi, edhe, a, sa, o, ti ku e kanë të për, thash, çfarë dore nxet. Po, do me thonë që bena të shku tash Prishtina Mall, edhe që aty shpesh shkoj me Rusën shqipe, pasha zotën, besoni ose jo, muj me thonë që është shopping malli ma i madh në botë. Se në Evropë po, ama për në botë. Edhe shumë ka pëlqy mu e Rusës, krejta që aty bashk, kena hongër, kena lujt, a din gjithçka konta. Edhe Rusa dul pak, Hello. që të shqipe ka që kja rruga shumë po rrishin policia këtu në Prishtinë. Njerë më ka nal policia, i shkon një ogjë mirë, tha, më ka njoft. A e thot ti youtuberi, tha që të kum po, që i bën që do video, tha. Një djali i vllavit tem, tha të këshyrë. Edhe më ka i... Qaj që na ka... Qaj, që të dhëmën, kjo, e, ai ka, ama po. Amo na ka fol shqipe çfarë polici. Qaj, shqipe vetëm që më ka Zemrën e njoft. mirë e kish. Veç që më ka njoft mu, më ka fol, se tha për nyshe, tha, u ka ndosh me dënu. Unë i thash, më fal, a dyna në knjamo nuk e njofta rrugën bro, se unë s'jam i Prishtinës. Amo për guzhëm, komunikacion, Prishtina llomo bro. A din më çfarë guzhë vë blo, s'disha a je në Tokyo, në Japoni, a je në Prishtinë. Shumë po bëhet guzh vendi blo, s'po kuptoj. Në Prizren, Që ashtu të edhe në Pej bëhet, edhe në Pej të ti bëhet. Ka një herë. Se Prizren nuk bëhet. Prizren jo është luleti, Prizren jo baba. Ah. Prizren jo baba. Shqipe, respekt për këtë shqipët e mia që janë në Kosovë dhe Shqipëri dhe Sa Maqedoni. deshta koha, më kohën pak ma perëndim. Po Tjella? s'ka, ja, po, Pa tash prille që shto e ka. çka vrant. Po, Tash okej, Shqipe jena s'ka të kjo lidhje. rrethi këtu, jena të kjo Tash jena rrethi të shku këtu. për Prishtina Mall edhe tash ta kthej kamerën për me pa. Dhe Shqipe shihet këtu Prishtina Mall. Ku je o Taulant, jam në Prishtina Që Mall. mundeni me gjetë gjithçka në Prishtina Mall. Prishtina. Prishtina Mall. O, çfarë rrugi ka A, Kosova. ko, a, kanë me ma prish. Kanë me prish a më gënë e babit, e mos ani na babi ka me më thonë mu që u bon kështu me kjerrin. Pa, qa, po kush, unë s'kam faj o vlla, baby. ka faj këtu Kosova. Kosova ka faj që si nërësh këta rruga, bro. Po nëse edhe shtetet e jashme ka në gropa, bro, mos ta fajsojnë atë shkretën. Kosovë. Ku jena të shku që tash me lon kerrin, Ta a? shqipejnë ato në këtu në garozh, që është underground, me lon AMG bishën, kështu që e, pe lojna ka dal, i kom po shqipe që tu në garozh një Sa herë, ma ngatë, sa ma mirë, baby. e, i kom po shqipe edhe da AMG-ja tjera që tu në garozh, ekstrem janë konë qarta, kësi sedona, kësi dvogla për toke, jo kësi gjip, adhe. Dishka që një në tash, e dishka shqipe që kom dosh mi thonë nërse shumica më keni thonë Taulant, pse ti pi u rren BMW-ja të audjet, bro, unë s'kum thonë BMW-ja është e keqe, Audi-ja është e keqe, Mercedes i keq ose Mercedes. Unë shqipe ju kum thonë çfarë makine i kum ble babit. Unë në të ardhmen, unë, Po. unë në të ardhmen, jo kysmet, po shumë shumë shpejt. Ka me ble një, ka mos një BMW, ose një RS6, Audi. Ose Lamborghini. Ose Lamborghini, apo më kuptoni, unë s'kom thonë shqipe ju rraj makinat e tjera, se në koment i kom po kitë të më thonë, ta u lënë pse ti BMW s'pe don, bro, kush ka fol keq për BMW? Mercedesat shqipe, përgjithësi, janë Une, apo thëm, une thjesht, ja kom fol për Mercedes. Shqipe Mercedesi i ka pëlqy shumë babit Taulanti, gjithmonë i ka pëlqy veç Mercedesi, edhe atë vjetrën që e ka pas, e ka pas Mercedes. Po, Edhe për që ata Taulanti ja ka ble, edhe pse normal edhe neve na pëlqen Benzi, pse jo, këtë kerret janë të mira. Ama për mu edhe Taulantin, do më Kërë thonë, Taulanti çfarë shoferi, ose po thënë Taulanti nuk kon shofer. që hajde ta këshyrim që shpe, për, që shpe parkon tash. A dini rosti me parku që shto? Po që shiu mëre ja fus që sa shtyllës shtone. Po, ju shqipe më keni pyet edhe çfarë makine ki ti. Unë e kam shqipe një Mercedes tjetër, më të vjetër, edhe e mo qaton, e kom pas. Kështu që ky i riu ja morra, shkaku pak me e shiju shqipe sa jem në Kosovë, me shiju edhe pak me këshyr këtu që shon, se baba ka pas ton ditën punë me këto edhe më ka thonë, a bëni thash bab me morr, tha po, edhe pse babi kur s'ma nol. Kështu që mos me keq kuptu shqipe se i kum po disa njerëz më kanë thonë Taulant ti ja ke ble babit e veti të përdor. Shqipe kur gjon s'ka të keqe që unë ja kum ble babit e kur të kam unë për shembull qef me marr, mos mu en. Këtu shqipe kena libreza makinës është në emër të babit. Gjithçka është e babit këtu. Edhe babi vozit më shumë se une. Unë thjesht po kam qef me ja u tregu shqipe që to në YouTube se unë nuk kam me bë vloga non stop me këtë kerr. Kështu që shijoni çto video, shijoni çto video edhe pak se mo s'ka me pas me Mercedes. A den s'keni me po mo me këtë Mercedes, unë s'ka me vozit këto mo. Dhe ja shqipe, oj Ros, ec me mo, çka të bëj ty? Foto. Ec me mo po iku. Shumë po më pëlqen, apo më bëj shi foto. Ah, leje kerrin rahat, hajde po shkojna, bro, ton ky parking. Hajde ikum. Ikum shqipe se që kum ka... Oj Ros, ku je maj? Qyr atje, qyr atje shqipe. Qyr në atje Rosa. Qyr... Që shqipe ku jam edhe unë se e kum marru qontën të kerri, shkova me marrë shpejt. Edhe shqipe më duhet ma shpejt me shku se filmi ja ka nis pasha zotin. Aty në kinema. Që ko bon pret kjo? Ua, pritëm. Alo, Losa, do Losa, o laliu. E jam shqipe brenda. Qërne pe shqipe qka blen gruja jeme, qërne. O të shku me ble diçka, shife. Që e të blejt? Që e këta mëj? Babi dhe mami? Dhe vjerës. Vjerës. Vjerës? Nonës teme, a? E, Rose, e. Shife. Këto e ka për familjen e vetë? Këto e ka për mamin tem, për vjerën. Qështu i kam ba, veç kam i ngjit. A janë Që to shqipe e ka marrë Rosa. Kqyre, qëto duhet burri jem ma ble, po sot të ma ble. Që to? Po. Qka o kjo, a është rose? Po, ketë po të shkoj ka ty. Kusho më këtë djalin foto? Të kam gjanë. Ty le beba tu. Qërë, es, ajde merre këto Stitchin, që e ki marak ti. Një Stitchin? për mu, një për ty. Jo, ti e ke pink. Shurë në bëshipe, ispjanin kësaj, për film. Filmi ja ka nis që 50 minuta mëj. Që po kesh? Ja ka nis filmi moti kjo. Në është se unë e kom qef me bo dhurata, mi gëzu njerëzit. I'm so kind for this world. Është na për gati ajo vajza shqipe, kështu që au çu ças paska, ai UÇK shqipe. Shife, shife, ças paska, a UÇK ta zemër. Shife Amerika këtë baba. Zgjibëri më i zgjibëri. Ças paska më shë. Ja shqipe i blejti Rosa që ta Edhe kam ja dhonë Mami tem dhurat A Ros? Po, maje. Pse unë e mi majt? Shumë e rëndë Që pa sa me këto ekera Që në Shqipe që tash jena rrugës të shku për... Me pa filmin kinema. Edhe çfarë filmi, Gjakovë jena të shku. Edhe une e kom zgjidh qatë film shqipe, se Taulanti s'ka pas edhe shumë qef me këshyr që ato, zakonisht kë ka qef Goku, sa ne vene me këshyr. Gokun, Po une horror Snow nuk kam qef. White e kom gjetë filmin. Edhe se deshta me lënë surprizë për mi ju tregu, po A është ashtu? Kam marrë horror, po kjo. Se bëm shoj këta shqiptar, thënë. A më mu ma ka bo qefin, shqipe për me shku me pa filmin Snow White. Se the kja, o be, qysh me këshyrën ato se që më qikë, the ke. S'no mos e tregome që kena me pas Snow White, sa ajo është për femër. S'ka lidhje. S'ka lidhje, që? Që? Apo mundesh me majtë? Po, ah, ka kuku grotë. Ah, grotë. Edhe e kom bo nervoz shqipe, Taulanti tash u nervoz shumë. U myta, u myta të pagu. Jo, këto, unë e kom Po, bli. këto ti, po ti. Me paret e tuja. A më shumë u bo nervoz shqipe, se the ke orë filmi, Po, filmi, jo, hajde di. si i mori ma vonë. Të më të qista, se super saiyan e bo. Po hiç s'ë kam andin. Hiç s'ë të më andi. Ja, jemi shqipe këtu tash. Jena të shku të Sinestari. Rosa u bë nervoz që ja ka nis vetëm filmi. Këto janë lojnat. Mundi mi pa, këto janë lojnat. Hyperaktiv që ish këtu në Prishtina Mall. Bro, çfarë kene maje, sa e madhe. Ha, Rosh? Jena të shku me marrë popcorna. Me marrë shqipa si popcorna, edhe soka, edhe ujë. Ai ai të njoh çatë robotin e madh, Rosh kushon, çaj. Kjo është. Ai është filma që ka lënë Transformers, që ka bëhen makinat. E kom pa, më së kom pa shumë këto. Eh, Që, ka për që dinosaurësin? po e kapëm tash. Marr vetëm pije edhe kësi se e, këta tiketat i kena të pagume. E Ros, maj ti këto se unë duhet me i pagu. Jo. A si dën ti me i pagu? Oni me i ki. O lodhet, aty, aty. Uh, dy ujna thjesht edhe një Red Bull të verdhë. Caret, atë që është e thonë. Edhe të njëjta. Njëjtë, dy Red Bulla të verdhë. Po, qase? Edhe kësi, Edhe një edhe, a, çka po don? Kit Kat. Kit Kat. Këta, këta Kit Kat ata janë me afat? Se njerë kur kena ble, pa afat. jo, jo, mirë, mirë, se kur e kena ble njerë më duket... Uh, u konë, Mirë, mirë. mirë, mirë, hajde. Okej, okej, mirë. Edhe popcorn, a? Një... Ja më shto? Qash, po. Jo, një më të vogël se shumë ajo. Që e bëj. Këtu nalë shqipe më mi pa filmat, po jo, s'ka për qëton se ku sa e ronë, vlo. Që shqipe filmat atë naltë? Valla shqipe më ju tregu, mos të shtim në gojë që ky. A Ros? Prishtina Mall, shqipe ku ka një dinozauri gjallë, të ecë. Jena këtu edhe me Rosën si be. Apo do be ma një. Be ma një. Që di unë? Okej, po ai burri me. Jena të pritat burrën që na skenon tiketat. A Kush po shihet shqipe s'pas ka njeri këtu që na skenon tiketat. Hajde ro se du të me ina, se tiketat i kemi. Hajde im. Po s'është ai këtu. Hajde, hajde, hajde. S'kena na faj shqipe. Ai burri i tiketave nuk kon këtu. Na tiketat i kemi. A më duhet me gjithë rrugën? Qërë se shkruan aty në letër? Bro, fucking e ma. Sa e madhe, sikur në Amerika. Bëje për shumë rëndëse? Sikur në Amerikë shqipe kine maja. Qërë se shkruan. Qërë edhe sallën. Sallën këshyre. Cila sallë? Salla për me, salla 12. Salla 12. Opa, bro, telefon. Hajde. A jemi gati? Oh. O e shqipe, çfarë qetësi, pasha Allah. Oh. Oh, shuj, shuj, shuj. Shuj, se këtë fëmijë, po, po, shuj. Këtë fëmijë, po. Can I somehow, somewhere, learn to be my father's daughter? Po këtë jo, po të nërë. Oh. Shqipe, këtë fëmin kokën këto, ishallah s'më njojnë. Oh. Mos u kesh, më... Dhe ja Shqipe ku jemi këtu. Ja ku është edhe Flee into the woods. Losa. Queen is mad. She'll stop at nothing. My favorite chocolate. Kena ardh Shqipe këtu, She's a liar. s'un po bërtas, fort se Never told the truth about po, her father. po, po në nin fëmijët. Taulanti. I'm allergic to this story. Shut up, shut up. Why don't you shut it, Grumps? Sa funny. Bëma. The only human things that come into the forest anymore are bandits who claim to fight the king's name. What? You're in trouble with the law, aren't you? I'd better go. Told you. Yeah, wait. Që shtu unë cërtane? Po shbot plak, po më në po. Që e Shqipe tash jep këtë mollën. Seems we hit a little hiccup. A kjo si të janë të kofshët apo të këshyrë ta ulotë? Edhe ja kom limitu me shi orë, ja lo me këshyrë se me lonë të këshyrë 24 orë. A pse më shumë që pa Taulanti? Këtë me kërësë, Dhe shqipët e mija, shumë djenje mirë, kur po ki fonca i rujtë zoti. Sa dullëm shqipe këtu jashtë prej kinemas, tu vrapu kanë dalë ata vajzat me nonën e vetë edhe kanë thonë foto me dalë. Ekstrem, ekstrem shumë jam i lumtur. Kështu që po, dolëm shqipe jashtë, tash jena të shku qa me ongër nëjse, no? Jena të shku shqipe me ongër diçka, me rusën. Kjo po thot s'jam shumë unët, po e kishtë shkyt një 3 ditë. Oh, wow, wow, wow. A, që shto shqipe? Ku, ku këtë e marrë tavolinën me vete. Ta këshyna shka kena. Vërtet ma shumë se palanish, mos tani. Shpageta ka që Qaj- më bëta Taulanti, unë s'po muj buk Mos ja qit, mongër. mos ja qit meny, se nështë se s'ta ka pagu ky për m'ja bërë reklamën. Okej. As firmë, mos po tregon e firmë që do ja. Dhe ja shqipe tash je kena rosën këtu përballë. Po i bukurose, kështu na pak. Nuk e di shqipe rosa, çka po don me marr? Vallaj. Rosa- Sen, së të mongër, o shqipe veç. Rosa shqipe on të Çka na ja kullora, diçka po e marr. Me çokoladë. Kjo shqipe çokoladën ta shumë. Unë s'u ha çokoladën, niq. Unë i kam aksenet e shlishta. Për shembull djathi, mishi, edhe pije tropikale, baby. Unë po marr shqipe, asi, qa me marr? Ajde, Ros të tregej qa ma kona mu. Qa ma Për kona mu? ëmbëlsira me Jo, jo, ongër. kështu, tjetër. Ëmbëlsirë. Kështu, pe, jashtë ëmbëlsira, kështu me ongër, buk. E para është shpageta. Shpageta me mish. Dhe ajo, veç pak, kamarieri më shok sa kërkon. O bos, hajde më, hajde më se de komuni, e. Qyre shqipe qa më qefën e me marrë. Veç të të ndje. Çokoladë. Çokoladë, çokoladë. Po, se s'ka kamar, a unë mërë të punu në kush? Tash vjen. Pas në kush Shumë vend i mirë shqipe. Mos e qit firmat, Po, vetëm pëlqen. firmat, mos e qit se do të me pagu për me ja qit firmat. Do të qipe me pagu me ja qit firmat. Po që kem, jo. Shko sot orë më muaj, veç pak. Po shqipe unë do të më shku o vlla. shpak. Pasha zotin, do të më shku me thonë se sa, se sa të më po, prit. A më shta vjen. Ajtë po pres, edhe pak. Si mos vjen edhe pak, do të me shku me thirrë. Se kë ka qef shqipe sa tulet me ju ardh kamarieri, ka dole mërë se ndoshta është i nxonë, me diçka, me diçka. Ka njerë po them që me thirrë telefon, në restorant me thonë, edhe 5 minuta, 10 vijnë aty, të lutem që ton që ton për du. Qëta shqipe, po ma propozoni. A, me këta çokoladë aty. Shqipe, kjo ma çokoladës lunë bro, po që për ki çokoladë këtu. Vetëm që s'jam i zi, alo, kështu, po i zeshkë të falë, i zeshkë, se i zi bjen zezak më po. Zezak çokoladë. Çka mendon për Kosovën? A u ma mirë në Kosovë, a atë ku po jeton ti? Ej, Kosova, Shqipe, që për shembull kur ku marrë të Prishtina madh, prit se unë to kam marrë, një Kosovë më mirë. Alo, Ros, po, për mu një shpageti bolonezi, në shpak o bro s'pos, a nive që tha, kuzhinieri i thonë shpi ka shku. Zakonisht shqipe këtu gjithmonë ka marrë Taulanti shpageta, ka hongër, po si për sherë, Shqipe pisodit, si për sherë nuk pa. pisodit unë që tu s'vi kur. Veç s'ka shpageta. Pa, mendoni Shqipe, nga, një minus një konsumator, një mishte, dy, asë rrë se s'vjen mu, dy mishteri i ka ukë shpi. Unë e zvimo. Gjithë i bëjnë shpagetat e mira që tu, po që, a bëshe, bash sot, do të me shku tjetër, mos u kesh me ide, apo kesh që s'un po... Po ta afroj kamerën, po të kërsi. Qysh po kesh që s'po shpageta. A se të kallzoj ty, po me ta marrë që ato tonën që e ke marrë. I love you. Don't be sad. Vani ky. Gruja ti mbaron shpagetat shpe, okej? Oh, një me? Po, Let me hug you. po rraj. Fal tash. Normal që jem nervoz, hala s'ma kanë prua kullorën. Valla Shqipe më tregu drejt. Më tregu drejt, unë e thash. Dy mishteri, dy konsumatori ka hup që ky. Shpageta më kalon unët, nejse unët sem, që jam të ardhë, jam të ardhë, jam të ardhë, baby. Hajde me boss. A, na ke lon, pa shpageta, na ke lon, e. Ja, da, mos tani. Inshallah veç të që është e mirë. Ja, i falim shumë. Shumë falim Dhe ja, Shqipe këtu është 4 leqja. Pse be i thej 3 leqe ku i ka 4 qysheli, që 4... Mos u... Që Shqipe Sërën rusa? e që ku marrë shqipe. Sërën e Shqipe që ka marrë kjo. Kjo masakollores, bro, No, sikur... I am happy. Kjo Shqipe masakollores, sikur këta bebat, fëmin që janë. Shumë makollore. Edhe uja, po ku shkon uji me çokoladë, më i? Po. Ja, Shqipe të lonte me Fanta dhe 4 leqe këtu. Që të Shqipe për hojna pak, për shijojna. A, pa nuk që ta 4 leqe të sa të lezeshme. Rosa di me po që si këta. 3 leqe. Po, valla, shumë mirë, po. Po valla, mirë ka bo të une, shumë të mirë ka bo. I ka qikë si qumësht, karamel, si sene, dhe e kum hongër shumë di me maru mirë, valla. Alo spageta di me maru, që ta që ja une. Edhe sene tjera, edhe alo mësën se shumë i shkën për dore kështu gatimi e këto sene, për me thonë pa. Ah, bima dhe mu pak qësi. Bro, Shqipe, bema një t'lo. që kjo nuk të ma kujt. Bema që të të bërë, be. Mos e për E të ha krejt. Qëse o? Shqipe, nëse ha Taulanti shpaget, ta shallojnë. Nëse o, që tonë krejt, që mirë. Ti s'di çka me thonë. Bema po. Çka me tjerë? Kam i bo këta 10.000 laj, kam që të flamë. Okej. Qërne? O, ku? Ju ka ftof goja okulli nga po shqipe. A dhe më sa e ftoft është? Që s'më po mundesh? A kollore koka, a? Po dhe? Nuk ishe torte. Do s'me ka zësh me pingrin e dhomët. A. Që shqipe ku ka i veni që këqyrën film atje? Bro, kuj iPhone 15 që shqipe Pro Max ekstrem kamerën, a? Më mirë e komune. Kjo shqipe ka 16 Pro Max, se pyet në thë kush ta ka ble? Më ka bli burri jem. Pse ku e ka? iPhone... Oh, ku shumë ajo që ke gjithë të mi? Ama, ama telefonin. Fal, fal, fal. Kallzoj ashtu dizajnet që më pëlqejnë. Që shqipe, që të dizajnet për pëlqenë rusës për në shtëpi të re, oh. Ajo që këtë dizajn shumë i bukur. Ta vlon ti facer, me ja lon kryt mi televizor, që të bukuri. A për ta ku dhe atë që A po me kërku, pis një grim, një tro. Ha? Që më sa e ke marrë? Mos më... Qysh më një grim? Kjo është 7 grima më. Çka janë femnat? Nga një shqipe që se ju jeni burrat martum, nga një knej. Ose ju që s'jeni alot martum. Kur dëni me përësit diçka, gjithmonë përësit diçka tepër, Qëre shipe? Qysh me ja nal e goje. foto, Veç kam që me dojë. Hajde këtu. Mos tani se veç ushqimin o të ka. Kësheja e mirë? Mirë. E bojnë ato të mos tani. I thash ditën e mirë, a boni ju both të mirë. Ditën e mirë, po not me jo tash. No, no, a di që më tha? Ju both të mirë. Me thë e tha, Ju both. Kështu both. Ma ke bo me Qërë shipe. Ma ke bo me ta që... ulon, ti mos me më nigu, diçka. Qërë çka i bëj. Hajde tash. E me bo shqipe. Mos me më nigu rusa. Qyre qa i bëj? Qyre qa i bëj? Telefonin. Jo. Ah, po tutesh, a? 1500 euro që kjo. 1800 S'muj me thy këto. 1800 më 3 ta komplet. Kjo 0 euro. 1800 më ta komplet mos e në ndërsa. Ah, okej. Kur ka dalë i rit të ta komor me 1800. me 500 giga i ki. O plakona. E përzime makullore. Qëre. Ah. Ti qa mi ke bo për lekës? Mmm, cioccolato. E mira. Më mirë po e ftohtë për shumë. Ka ta se ki mu zhyt me çokoladë, se çokolada nuk e këtë pi bluzës. Ha të lidhem. Ec, Hajde, me çka mu lidh me 50 euro? lidhna, Ti shoh 50 euro, që ti 50 euro? o, Tami. unë e sëri me 50 qa, veç me 500 sha në gjithë edhe me 200 sha. Që Nëse ti? 500 sha s'ka, në zonë të rënë, ama me 200 sha po. Pës, a thash, Okej, ami, edhe këto bojnë, okej. Mama ishte, mama ishte, a do të me prej që të klip që mi morra. Dhe më me këtë pare se kam i paku këta. Pecen, petanoli. La me marrë parët, mu së më vinë me blej në sen. As të kom blej ball, shipe 5000. O, e kom nalë, e kom nalë videon. Kom blej, Po, pse? A në me, e kena videon a? po, Okej. Dhe mi pare tash. jo, A e kena videon në me? po, Dhe me me pare? jo më shte jepi. A sa të qojnë PUBG UC-ja, mo, bëj me maj këtu? A jenë UC-ja? Ko më shti Robux me qëto. Robuxa. No, para puksa me... Jo. Shipe. A dini, a Se dini. qëto i lo, që? Plak. si ato gjyshet. Po dhe nonat të shtin këtu Që shqipe ku gjithë. pushina une? E mojnë me shqipe nonat shqiptare kur japin timat që i nxjerrin për këtu val. Që, mra për ato. Fa yt. Këtë rëzu. E këta kështu A të shoj ty dhajnë orë që kjo qako ka tha që qapi boj ka burrit. Që që tha shqipe se... Shipe, e kryme unë, i mora ashtu dhe qau. E tash. A, shqipe... Se ti vesh, që ose se një martua la, mos u martoni ish ma mirë se... Pita shqipe jem të po, qanë të më gjithë. E le më ma vonë. Hajde. Aj kuku, aj kuku për mu që edhe... Afro, afro. Afro kallzoj diçka. Qa? Afro. A i ki po, qëre që atje, a i ki po? A i ki... S'ko paloma. Jo me të paloma. Nuk ko... A e të bu. La palomën. Që me kjo palom, se kur ta fshin shirkin, Fshije më unë. Ta më lanë të bozë. Mo me se I ka me, shkoj fama. mo se ka me ta ka Petreliqin. Që paloma atje ku ka? I shkoj shqipë për marrë paloma. Më bo një orë, e. Më bo një orë para njerëzve. Qa mu dëshmu, qa mu dëshmu, qa mu dëshmu me u Mo me se po martu. këshyrin njerëz me se më bo një orë. Po jo, pëse... Ai gora, ai gora, ashtu po se mi jep, mi jep, më sanina. Bim. Bro, qyre shqipe që ju gjetë pa shalloj. Shqipe, shqipe. O, zoti ma që i ndu, që sa në pasë. Shqipe, se ke Që shtu të bua i gore, që qka? thash rus, Ti për më pas kënem, ej, për një të ri që më ka nem. S'kom nem, a më shqipe e pas lugën e mush me çokoladë, knip po e ke foto. O, telefonët kanë thonë ata të mushmit, o, telefoni, telefoni edhe telefon. Kesh, kesh. Edhe bash e ka zhyt këtë farseni shqipe që e ka ble shumë shtrejt që ta që pjashini vesh me teddy bear-a. E ka ble jashtë, që ti ku jam unë që nuk e dia ka knej, edhe shumë pi dhimet. Kam qa me bo ros vetit ja bone. Thashune, mo me ta lonti se ta lonti, me të nem njerë ta lonti, mos unë e gjenë vetit shtim. A, veç ka për qëto. Ka me thonë kamerere, a jonë konë kofsha, e kanë pru qenin, qa kanë ungur, qysh kanë Pa këshyre çfarë tong më ja kollore si Unë po tham as qeni, qyre, as qeni që shtu se bën. Qyre që mi ka po tri leqes. Dhe ja, shqipe e krytëm aty, pas shumë problemeve me çokoladë. Edhe dulëm jashtë. Tas me rusën, na po shkojna Pak masazh. pak masazh. Te këto karrika shqipe që e dën trupin një farë masazhe. Që ku është tim? Që që aty poshtë? Shqipe, Që që aty? t'ju kallzoj diçka. Që kjo karrika dy dijeni ta thonë shpinën. Kjo s'është për neve. Që kjo e dyta shumë e keqe, shqipe, unë se na kena ardhë edhe njerë këtu, shumë e keqe u konë. Okej, unë po ujna një herë. A është ti në parat? Jo, tash është ti. Be me po... Prej, prej. Prej se s'din te. Jo gratë veç me ble roba dhe me i kapa, s'dini sen tjetër. Ha, që ullë edhe i djali aty, ha? Ullë edhe i djali që i be masazh për dënë. O king. A po të qemë U masazh. këno, që pasha zotë. Kena dalë që për pak që tu në teras, me rusën, edhe e shikojna pak të në këtë tokë, të në këtë pronë këtu, e ka për shëna molle, këni kafët, shumë shumë bukur, ekstrem, shumë vend e madh. Respekt për këtë Prishtina Mallin që e kanë maru, edhe veç për para, suksese. Shif në shqipe që shpi shkojnë rosës flokët prej frymë, sikur te Titaniku që i shkojnë asaj, me Leonardo. Që lojna. Leon Lojna, ti po ton keme shku të Lojna. Çe ku i ke ti Lojna? Men të Lojna, Punojnë, po m'doket. amo janë ti rregullu që tu shqipe që e kanë qitë në për lajme, kishe që kishin më nëjsh që tu diçka. Unë me rusën të parit atje, a rus të parit na shqipe. Në shpak jem të lip shqipe rusën, ku ma ja? Që të po më aty? Do you love this? Ah. Ah. Ti? Po. Që se i gron ti, unë do të mi lidh 10 rrypa të kerrit. Tash u leje ko me marr. Unë e lejen ko me marr shqipe. Mi gro ti kerrit, duhet na djemt 10 rrypa të kerrit me qitë. Më së prek një se i gore po bëj. Ka i pshi peroza në makinë. Që se kjo din me dhez. A. Ej. Ej, ej, ej. A e të një që... A je normal se po na një në kush moj kuku. Mo me se po na vjen... A pe një qka po bën kerri, të, kje... Të, jo, kje i bjen nuk lejohen gratë në të vëz... Hajde marrë të... Nuk lejohen gratë të vëzisin AMG, sepse Kjo është shumë e shpejt ti për ta mbajtur timonin apo vëllanin. Jena tu shku tash, më duket Viva Fresh o dikun, me ble ujna, naj chips, naj sen, edhe pastaj po shkojna në hotel. Të hoteli më i shtrejt në Kosovë. Hej. Qysh po shi e shipe ja ka nis shi me ra, shi për shi ja ka nis. Që çfarë shi o, o zot. Ja ka nis shi shipe. Në panoramë shumë tepër bukur po shihet. Hotelin e kena rezervu në Emerald, apo Tavlant? Yes, ma të shtrejtin, a? Ma të bukur. Nëse jo aty ku shkon Albin Kurti këta që janë ma të fort, ma biznesmen apo a Behgjet Pacolli, a mirë po pak ma poshtë. Është e treta herë që jena tu shku te qaj hoteli, na ka pëlqy, na ka pëlqy herën e parë dhe dytë shumë, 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 shumë të tepër. Yes, baby. Se shumë pastër, shumë nice është. Viva Fresh. A mundon Viva Fresh? Au. Nalo. Po Për çka nala që të Viva Fresh, po këshirë me në sen kështu çka ka, se minibarin e kena atje me hongër tjetër send. Minibari pat ma shumë pije dhe do pop keka, e kështu që po këshyrim diçka tjetër. Po, se s'besoj që janë krejt Në aty hongër. në minibar. Që, Viva Freshi. Po, që me kukuka. Fresh Store. Viva Fresh Store. Këtu kur çdo send i kalon afati. Ai gore pak shqipe. Ai gore pak ej. Peace out. Allah i lem... Të ja shqipe jena këtu në Viva Fresh Store. Do you know what I take? Ah, ti me këta kindra, qepe që ka marrë? Shefe pe, aj, kuku. Unë që që ka marrë shqipe? Ka marrë sujuk, sujuk Kosove. Sujuk Kosove, bro, sujuk. Që shqipe kena ardhë me marrë Nëse shpagetat ata s'mi bon, kështu që s'po di shqipe në qose unë tomi, ma vonë, në hotel, dalmi jashtë, edhe këshyrmi najsen ose përësit mjarës, najsen shqipe aty. Po, diçka këshyrmi me përësit, këtu erdhëm veç najsen me marrë që s'është minibar aty, a din, hotelat që kanë atë minibarin, frizin, sa aty më duket veç ka kësi Snickers, sa dhe kësi tjera, më duket nuk ka bash ka dojna na. Edhe ka alkohol, unë alkoholin se pi, kështu që po. Ja, këtu shqipët e mija kemi arë, se e ka nis pak shi me ra. Ja, ku edhe rusa, i kena marrë të sene, i kena ble. Edhe po, kena arë shqipët te hoteli ma i bukur edhe ma i shtrejt në Kosovë. Që është që ky? Po, ja shqipe ku jeni të e po. Këtu shqipe, hotel me 5 yje, hoteli ma i bukur në Kosovë. Shqipe po jena brenda edhe po, se po na lak shiu ma shumë. Se di pse shi apo s'ka nis, po qa me bo, shnosh. Ja, shqipe këtu jena të inë tash, një biznesmen me gruan e tij, ai gara. Ama po, po jena shqipe në restorantin ma të shtrenjt, a restorantin, në hotelin ma të shtrenjt, gjithçka. Kafe, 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 kafe. Alo, vas. Ja, mirë. Ja, shqipe, vendi ma i bukur, ma i shtrenjt. Ja dhe Rosa këtu. Ku ka të këshyrë futbol dikush. Arsenali me Realin 0-0. Real Madrid ashtu kështu ko me upë. Jo, sa kingi. Hajde më mo. Po e ki fuqin rus. Të prish. Hiç s'po kap mu të ullanti. Po qe ku je ti? Një natë shqipe këtu kushton 200 euro, kështu që ja vlen. Shife edhe të pak se s'pon me pas zhurmë se po u dëgjoj ka shumë. Oh, këtë lux. Mega krejt lux. Ama kartelën. O, kartelën e kam unë, maj që tonë. Qa po pret ti? Ku, ku, qfar qëtësi? Më ku me nëse një këtu shumë zhurmë. Ka ndodhë këtu me na dalë filmat horror që kena po. Kartela. E, po hyna shqipena brenda këtu. Kjo është hoteli. Kjo është hoteli, o, do të nek patika që... A, që është donë? Vetëm, Se qika veç pak ta mbyllë që din. Se qika din me prezentu. Dhe ma këtu du të me lënë ta. Okej. Qa ashtu, për me ndër drejtë. Patikat. Që shtu t'i lanë ti patikat a? Shumë bukur. I kap edhe i lanë që tu. Mos. Hajde. Hajde të shoh që shpi lanë që. E që kuku për ty, e kuku për ty. Okej. Po, Ja nisim shqipe. Qëto është dhoma dhe pse ta ulon të këto pa u shtres mune të kërë. Qysh mundeni me pa, këto janë edhe për këta politikan ata. Po më vona studentët. Amo na këta se përdoren. Taulant, apo? Si janë konë të lira me balkon, bazen po janë. Nga bazeni. Kjo është, dhe më thonë, to televizori, që ki marrë? Gjithë, e kum hakirat. Që shi ki hakirat? Që Që ka aty? kasafortën. Ma, Shife, shife. lesh më rizë. Paro. Që e moj? Qipe kafe me bo, me mbaru për mëngjes. Edhe këtu është mini bari. Që ka shumë sene që na kena me i pi krejta, veç alkoholin jo len. Alkohol, jo, al alkohol do të... Veç alkoholin jo. Është banjo. Një shole e veçantë. Edhe këto është jacuzzi, po edhe ptush për mulo. Diçka po shohën e qëtu. Shumë? Ka i diçka. Një mis koka, okej. Vesh pak, thëma, thëma kam. Shqipët e mia. Mos bëj pe zotin se jena këtu duke se s'bën me përmend. Shumë tutna. Pasha pe dini. Mis koka. Ekstrem tutët prej mizave, prej bubave. Unë s'kum pa vëlla njerëz tutën pi gjarpnit, pi qenit. Kjo mu tut pi të bubrecave. Hajt, hajt del që aty jashtë tash ti. Ta shipe, unë e këtu po ju prezentoj kur të lohemi, jacuzzi. Që to shipe, unë e përdhez dritën se a e nola, qëto. Shumë nice. Që u qilë, kjo vetë u qilë. Po dhe, bej, s'ki nevoj ti me i tregu të këta sene. Ti, Ah, Bajros, ti diçka s'ke pa alo. Qa? Stilin e Cristiano Ronaldo. Ma mërë se për... Ma mërë se për prish mërë e të na i balen atë. S'ke pa mirë ti. Smoking. Kur e ka dhënë gollin me Juventus ndër Juventusit, me Reale. Be, është një pikturë shumë e bukur. Edhe këtu është me i rrit temperaturat, me nal, me bo ftoft, nxehtë. Kena e kena marrë që dhomë. Ama shumë e mirë për një natë shqipe 200 euro në Kosovë. Nice është. O dhe me po tash të mesit. Api përshëndetim.